zakonisht tepër të veçantë, të mrekullueshëm dhe mjaft profesionist balerinotan, të udhëhequr nga koreografët e tyre, miqtë e tyre të ngushtë, Odeta Dishnica dhe Ervis Nalbani. Faleminderit. Ndërkohë, në divanin e kuq të rëfimit, një tjetër dashuri e veçantë, e bukur dhe shumë e madhe pret të rëfehet. Ndjekim një material dhe kthehemi në studio. Zonja e zotrinjë, Terezina e Astrid Greva. Mirë mbrëma, mirë se më erdhët. Mirë mbrëma. Zotja Astrid, jeni një nga ikonat e basketbolit shqiptar. Nga që baba im ka qenë një dashamirës i sportit, i futbolit dhe i basketbolit në veçanti, kam pasur dhe unë fatin të ndjek dhe të kuptoj nga kjo loj. Dhe gjatë këti, gjatë ushtrimit të këtij profesioni, ju keni dashur të kërceni për herë më lartë sa të tjerët. A ka ndodhur kështu edhe për të arritur Terezinën, keni kërcyer më lartë sa të tjerët? Përderisa e thoni ju, kështu dihet. Kam kërcyer për jetë shoqen e jetës. Kjo ka qenë më e rëndësishme në sa basketbolli dhe sporti që kam zhvilluar. Si ka filluar me ju, para sa kohësh? Shumë vite përpara. 50 vjetë për para, dhe tani që po pyetem nga ju, nuk di nëse dhe t'i gjej ato momente, si me thanë, të dashuris tonë të parë me Terezinën. Pra mund të them që është 60 vjetë për para, jo 50 vjetë. Në 1964 një martuar, me 28 qeshor, dhe në 21 djetor të 60-tës jemi fejuar. Pra, kanë kalu ka që shumë vite, sa në base dhe nga pytë të tuje, do të mundohemi të gjejmë disa momente të asaj që ne bëm këtë lidhje martesore me i me shoqe. E kuptoj. Zonja Terezin, ju në liceu në artistik atëherë, ndërko Astriti një sportist. Kaq largë për të qënë kaq pranë. Që ndodhë me dy profesione, por edhe me dy pasione kaq të ndryshme? Në fakt, unë shkova që në moshën e re për të vazhdu liceu në artistik, por pasioni imi që të sporti. Interesante. Ndërsa vazhdojshë a liceu, vazhdojshë edhe sportin. Edhe që në palatën e pionjerve e kisha trajner, ishë burin tim. Kam vazhdu basketbolin vazhdimisht, e kam ndjek krahas liceut. Njoja e pare, jona ishte, do të Terezina, ishte basketboli. Në lice, për qëfarë dege vazhdojnë? Për teoritik.
për teoretik. Por një nga hobet ishte sporti. Basketbol. Sporti. Meqense edhe im vllai ishte një sportist i mirë njohur, Renato Radoja, ai më merrte gjithkund me vete, edhe shumë hynë ai pasioni për të qenë sportiste. Edhe ja arrita. Arrita derisa u bërë edhe mjeshtre sporti. Mos ndoshta nga dashuria që njeriu ka për hobet e veta, nga pasioni për të realizuar këto hobe, mos ndoshta ka qenë kaq e theksuar kjo dëshirë për basketbollin sa ju bëri kjo të dashuroni. Sigurisht, basketbollin na bashkoi. Kisha simpati për burrin. Për Astridin atëherë, për profesorin atëherë. E kisha profesor, po e kisha një simpati se ishte njëri i qetë, serios. Do më thamë kishte njëri me të dhëna të mira. Edhe fillimisht kisha një simpati për te, pastaj lindi dashuria. Si lindi dashuria? Po, lindi një kohësisht të këtë dy? Po, vazhdimisht disa vjetë me rallë, kur kishim neshjet e basketbolit në Vlorë, andaj dashushnjote si trajner. Edhe gjithmonë fitoj, ishim skuadër që ishim kampione. Që vetëm fitonit, a? Vetëm fitojshim. Edhe aty lindi dashuria për herë të parë. Sa vjeç ke qenë atë rezonjë? Unë kam kenë 17 vjeç. Por ka kenë një periull shumë e pastër kur dashuroheshim, ishim, do më thanë, ishim të sinqert, ishim të regullt, shumë ndryshe me të shti. Të shti janë ma ndryshe, po si e kuptoj unë. E kuptoj. Zotë Astrid, këto sy kaq të bukur që shkëlqejnë edhe sot njësoj si atëherë, jam e sigurt, ta kanë prishur mendjen? Sigurisht. Manden, ma prish ajo që ishte e koha, në atë kohë martoheshin shpet, jo si tani, ishte e koha që në basë moshës një 24-25 vjeç djem zakonisht martoheshin dhe vajzat këtë 17-18, të shikë ndryshuin që këtë koha. Kur me ndovat që të krejoj familje, se me thamë, me ndum të dy së bashku, u dashuruam dhe i qëndrum besnik njëri i titit. Kështu që kemi 50 vjetë, pra? 50 vjetë bashku, e dëgjoj edhe për ta dëgjuar do pak kohë të thuash 50 vjetë bashkë. Jo më të jetosh ato 50 vjetë. Nga jo që pyetët ju, vërtet ishë basketbolli. Ajo që na bashkoj, na njo dhe pastaj më tutje, si me thanë, ato procedurat tjere dheri në martesë. Po, si a shprehet dashuria njëri tjetrit? Kush e mori guximin i pari dhe mbas sa kohësh kur ishit njohur? Sigurisht, gjithmonë edhe sot e kësaj dite, burri është ai që është iniciator, kryesor. Kështu që më takonte mua për para. Dhe... Kur e gjete momentin? Të kujton në një gjë nga jo kohë? Po, e kujtoj. E kujtoj shumë mirë. Momentin u isha mësus trajner basketbolli. Edhe kjo ishte në vitin e parë në liceu artistik, si që shprehet vetë. Dhe në një stërvitje, unë nuk vendosa aty, ke palati pionerve bëshim stërvitje. Edhe i them, të gjithë grupit, kjo ishte me shokit e saj, nuk do bëjmë stërvitje në palat, po të shkërëm anë nga liqeni. I thoshin, kisha shumë për kopit atere, ndikur. Dhe unë nisëm, unë kështë një bicikletë dhe shkum deri ka aty ku është tani e garda. Edhe i them, kusht nga ju, i them, bëshkoj dhe i lartë me bicikletën time, pa undalu asë njerë, pa undalu asë njerë, unë të t'japë një qmim të vogëli, thash. I motivoje që atëhere, sa mirë mënyrë që jepë rezultat. Ndërto, ishte kjo që i tha, do të e bëjon, sa shkoj unë. Vërtetit është po shkoj, thë. Ishte pak rrugë, si që është sot, po jo e asfaltuar, ishte rrugë. Mos ishte një nga ato sakrificat e para që të të bëndë të kuptoje që e bëndë për ty. Dhe i thash po, bëje thash. Edhe kërë mori, sigurisht, ishte pak rrugë me lartë, si që është dhe sot. Kaluj dhe rinë funde, arriti, më sa mua peshqeshin të një. Shmimin. Dhe unë i thash dhe t'ja peshqeshin, sigurisht, po. Dhe t'ja për nesër, lek s'ka, thash dhe t'ja peshqeshin.
Të mesme, pas nesme, vinë të vajzën në servite dhe kjo thot, profesor Peshqeshin, thot, a, po si e kam marrë me vete, thash. Kjo, kjo Peshqesh, bon 5 lekë e gjysëm. Unë të kësha prentuar të ja 5 lekë, në lekë të atërshme. Dhe do në këthesh gjysëm leku, por nuk e dua lekë, dhe e dua të me japësh natyrë. Dhe? Po. Dhe të shmari kërkove? Asje, të më këthe restin, që ja dhash, për jo në lekë. Atëre ta gjendë vet kjo. Ta gjendë vet, aha. Po, dhe pas sa ditësh kur unë ja kërkojsha me insistim, ti ke diçka me më dhe? Kjo më prui një kartolinë. E tha, kjo bën gjysë lekë, tha. Kto ishte një. Kjo pra ishte. Kjo ishte ai koqin, nësa kishin filluar të shifshin njëri tjetrin. Dhe më vonë pastaj lindën mjaft probleme. Lindën probleme në familjen e Terezinës. Lidhja juaj, tashmë e konsoliduar midis jush, solli probleme në familje. Për çfarë arsyesh? Solli për arsye sepse kjo ishte sipas prindërve, nuk kishte ardhur koha akoma për ishte e vogël apo ishte vit parë gjimnaz. 17-16 vjeç e ka qenë. Edhe unë i ri isha, 21 vjeç, 22 vjeç. Diçka kështu. Dhe e dyta problem penges për lidhen tonë ishte edhe çështja e fesë. Në atë kohë ishte një më ashtu, sidomos kjo është katolike, unë jam musliman. Dhe sidomos në veri, në Shkodër ka qenë çik se më ka qenë problem. Ka qenë problem për të gjithë ato që bëshin lidhje të tilla. Kjo ishte një pengesë e madhe, saqë patëm probleme. Problemi që këtu që këtë tërhoqi familja në Shkodër, e tërhoqi nga shkolla, dhe humbi vitin e parë të shkollës. Nuk e lamë të vinte këtu, sa pa që kishtë diçka në mjetë nesh. Gja e cila në vitin e dytë pastaj, kjo punë morin që këtë rrugë për mirë. Po mirë si, ja bët një vit pa u parë, ndetet një vit pa u parë, që ndodhi me ju në atë vit shkëputje? Që ndodhi me dashurin? Asë gjë nuk ndodhi. Unë, mendimi imi ishte në fillim që kjo të vitë në shkollë duke heqë dorë fare nga kjo punë, sepse familja mori një vendim dhe unë do t'i bindesha asaj që mori vendim familja, pastaj shkova në Shkodër, në shpinë e saja, ullëm me mendimi që kjo të kthehej në shkollë dhe unë nuk do nga smojsha më fare, absolutisht. Në bizet e siper, pastaj i ati, ama bizet duhme dhe siguran dhe akord dhe më vonë pasaj, aty përfundoj. Rënd akord që vajzat vinë në shkollë me besën tënde që ti mos e ngacmoje, apo të duhen të të pëlqenin dhe të kryonin për të mendim qirë? Rënd akord, sa të historin duaj e di dhe unë, brëndaj. E di dhe... Apo s'duat të ndërhy... Ska gje mund të ndërhyni. E problemi është që këtu, i ati më thaj, në gjotë djallë tha, unë më tha, duke qenë se është katolike, i familje që tezja e Terezinës ka qenë pianise në organën e në kishën e madhe të Shkodrës, edhe ama e të gjithë të kanë qenë shumë fetarë. Më tha mua, pengesa është tu që unë do të ajabë vajzën ty dhe do prishe me gjithë pjesën tjetër të 20.000, me vlaj, motër, që kishtë e me të gjithë, sepse ato nuk e pranojnë një gjithë tjilë. Pranoj, kjo është pengesa. Nese, kjo që ajo që u zhjetë pak më vonë, dhe në basë këtë akimi që bëm në familje, aty, e thiri dhe vajzën, në tavullin të kishëm dhe në regu. Rënë dakord pëse, në gjdo gjë u qetsua. Vajzë e erdi në Tiranë, vazhdoj dhe shkollën, mbaroj dhe 4 vjetë shkollë, kjo ishte dhe periuda që të thash me në 60-ën, me 21 vjetorë të 60-ës ndodhi kjo, që ne konsiderojmë fejes në shpinë e saja, dhe pastaj, pas 4 vjetësh, ku kjo përfundoj komplet shkollën, u martuam, në 64. Pa, zonja Terezin, si e përcollët ju këtë moment? Si e ndjenit faktin që njeriun që ju donit, familja, për shkaqe, ndoshta absurde, nuk e pranonte? Ishin shkaqet atila, unë ngulësha kam në fakt në shpi që atë do të marrë. Dhe këshu ato prindë e mi ishin jo detyruar, po
e kuptoj që një gjatë tjilë dhe u binde. Të dhe shumë punë, të dhe shumë sakrificë? Jo, jo. Nuk u solna, asë keqë nuk u solna me mu, gjithmonë mërshin me të mira, me këshu. Edhe u binden ma në fundë, se prindit i kam pasi qikë përparimtarë, nuk ishin këshu që nuk kuptojshin. Intelektuale, ishin studuar jashtë. E kuptoj. Në Italijin. Edhe... Ram dakord, këshu. Do më thënë gjithkohon ke qenë me besimin që gjithë shka të përfundoj, ashtu si që ti e kishe mendur, ashtu si që ju së bashku e kishe të vendosër? Isha shumë e bindur. Të mbulja e kësaj ishte e tilë që ato i detyroj. Këte dhe s'ka. Dhe nuk u desh shumë kohë për këte? Ja. Sa? 2-3 muaj, sa huma vitin. 2-3 muaj. Nese, nuk janë shumë. Që me ndonë paneli? Një dëshurie një vërë ka që bukur? Paneli me ndonë që me ziste në vitë parë nuk mund të jetë 17 vjeqë. Një njërë. Që e dyta, ne kemi gjuar shumë histori dëshurie, por shumë e çuditshme. Unë kam thënë dhe ndo njerë tjetër, unë për veden time, për herë të parë në dëshuri, platonikisht, kam rënë klasë të tretë. Ju kemi rënë një moshë pak më të madhe, po kam rënë disa herë në ato moshë. Do më thënë, dëshuria nuk është se ka lidhje gjithmonë. Nuk e di, është një magji, është një misterë. Mund të bjetë në moshat cilat nuk lejohen, si të thuash, në kulturat të ndryshme, lejohen në këtë moshë ose në atë moshë. Dhe nuk flasim këtu për martesën, apo për marrëdhënie fizike e tjera me radhë. Njeriu bie në dashuri. Çuditërisht, shumë nga këto histori që dëgjojmë ne, fillojnë të bien në dashuri fiks nga mosha 14-15 vjeç. Dhe kam përshtypjen zonja Terezin, që ju keni qenë tamam nga ajo moshë, domethënë, jo 17. Astrid, zotja Astrid. 16 ka qenë. Po, 16, 17, e po e urit. Po, që njeriu hyn në shkollë 7 vjeç. E, 7 vjeç. Nuk e ve në dyshim. Po pra. Ata e din më mirë. Ja, ata e din më mirë pa dyshime. Unë e njohë dhe për para familjen Greva, por me zonjën kam rastin të njihem tani, më konkretisht. Janë prindrit e miku tim, Alvi Greva, dhe aji gjatë gjithë kohës në gjithë do bised që bënë nuk i heqë prindrit e ti nga goja, dhe më vjen mirë që një zonjën që bën kek shumë të mirë mole. Dhe sa herë ka takime me miqt e djalit, zonja gjithmonë përgatit kekun e saj me molë. Kjo është një nga... Me siguri kjo është një arsye, pse Albi ka aq shumë miq. Që, po, kam përshtypjen që po. E zbuluam. Po, sepse keku është aq i mirë, sa unë kam pasur gjatë gjithë kohës kur eshte për të njohur kush e bën këtë kek kaq të mirë. Ta kisha ditë kisha pirë edhe ju një kek sot. Po, kekun e dashurisë. Kemi kohë ne, kemi kohë. Ju dhe sa emisionet tjera kemi akoma për të bërë. Sa mund të vazhdoj të bëj një koment. Se e nisa, por... Më ndërpreu Mirella. Unë e shohë që ajo prezenta e tretë e Sandrit që nga shumë rëndësishme, duhet të visë së bërë në emisionin tjetër. Se po zihemi, ku shumë të të parë. Doja të mbaroja ide. Po, është kjalla për ju. Shumë e vërtet që në ato vite, dhe më dhe një jeni generata e prinderve të mi. Dhe në ato vite, vërtet ka qënë shumë tradicionale qështja. Kur bini në dashuri dhe edhe koha kur duhet martoheshin, edhe gjithë shka tjetër shkonde si mbas një skeme të caktuar. Si mbas një skeme të caktuar, që ne kujtojmë se familjet kishin në një rol të madhë. Po të veshre, në tëra historit, rolin më kryesore kanë pasur vajzat, të cilat kanë rënë dashuri. Dhe zonja Terezin e tha, unë e kësha ndarë mundjen që a i do ishte buri im dhe... Astriti një vit nuk e takoj se po priste sa Terezina të rritej. Pra ndaj s'u takua. S'u normala, po e kam nga bitë. Dhe... Quditërisht... Në mardënje të tila ku femrat janë shumë të qarta në kokën e tyre. Dhe të bindë. Janë kaq të zonjat pasaj sa që të bëjmë që një mardënje... Dhe është më shumë se 50% merita e femrave, që një mardënje të vazhdoj edhe mbi 50 vjetë. Apo të vazhdoj të rjetë. Kjo që është e gjitha merita e zonjës dhe e të toje?
është merita e zonjës në fjalë, edhe është kjo marrë dhënjë. 1% më shumë, unë po them edhe më shumë se 1%. Shiko, jo vetëm në Shqipëri, po për gjithë Ballkanin, femra është shumë e rëndësishme. Femra si grua, femra si nën, femra si e dashur, ne bëjmë sikur jemi një shoqëri patriarkale. Në të vërtetë, brenda familjes, femra është shumë e rëndësishme dhe ne i japim shumë rëndësi. Edhe ai që mund të duket ndoshta burri më patriarkal ose më tradicional. Ne faqet e botës edhe e bëjmë ne patriarkal. Por aty brenda shtëpi, jo, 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 ne respektojmë jashtëzakonisht femrën. Po themi edhe që është vërtet më vjen mirë që gjeti momentin për ta shpalosur dhe këtë perspektivë tani. E ka thënë gjithmonë, e ka thënë gjithmonë. E them gjithmonë. Gjyshja ka qenë nga kjo histori. Njeriu më i rëndësishëm kuptohet që mbasi i hidhte një sy gjyshit, dje spase ka dy anët, i me më është personi më i rëndësishëm për sëri, dhe më dhenë, ne te bëjmë të rëndi një qikë, po hedhim një sy që o na aprovon, ose pos na aprovoj, e marim një këthes. Mm-hmm, e vërtet. Kështu më ndodhe edhe me qiftin të është e vërtet, e që thotë i mami, shumë e vërtet. Dhe unë e kam pas një qëndër të vëmëndjes gjatë gjithë kohës, që në rinin time, që unë të ndimuaj në maksimum gruan, edhe kure kam ndimuar shumë, kam thanë që se kam ndimuar plotësisht. Edhe sot që jam në mosh, jam 74 vjeç. 74? Po. Duke nisi 40, profesor Astriti. Faleminderit për komplimentin. Po dhe sot, them që gjithmonë për të shku më shumë fjallës, i tha zoti imami aty, që ne, gjithmonë, maj rezerva se nuk kam plësuar gjithçka që e meriton gruaja. Qofte në guzhin, qofte në punë të shpise, në të gjitha problemet, sepse është ajo që ne burat duhet të ndihmojmë shumë gratë, sepse ato janë themeli i familjes, baza e familjes. Te sot vetëm një burit dashuruar. Është momenti të dëgjojmë pak muzikë. Ftoj edhe një herë këngëtaren Nera Rusi për të na kënaqur me zërin e saj melodios dhe aq të bukur.